stafi un jam top model 3, me datën 22 nëntor, do t'ulltoj drejt Zvicrës, në Rinora 4. Atje do t'bët përzgjedhja e vajzave dhe djemve të mbar diasporës. Sfilat, emocione, svit, kush janë të përzgjedhurit për t'garuar në garën më të madhe të modës në trevat shqiptare, un jam top model 3, me datën 22 në Rinora 4. Për pos sfilatave, emocioneve mes vajzave dhe djemve, nuk mungon edhe programi artues për gjithë të pranishmit, Lori, Nadia, Alban Memi dhe mbi gjitha Smart World TV me lojën e saj shpërblyese. Ju që jetoni në diaspor, mund të apërdorni këtë receiver ku dhe që shkoni, vishë të kyshni në internet dhe tjeni më afër me lindje suaj me Smart World TV. E ani, me datën 22 nëntor në diskoteken më të madhe në Evropë, Rinora 4, përzgjedhja e vajzave dhe djemve nga mbar diaspora, për garën më të madhe të modës në gjitha trevat shqiptare. Un jam top model 3.